Jam në studio me Ish-Deputetin Demokrat Endri Hasa. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Kemi parë një protestë ndryshe ditën e sotme, ka pas disa herë konfrontime, në përfundim të saj janë realizuar gjitha objektivat që kishit sot? Patjetër, objektivat e qytetarëve për të protestuar dhe për të evidencuar dhe një herë tjetër që ai parlament aty është thjesht parlament ilegjitim, parlament i krimit, i kapur nga krimi dhe të gjitha ata që i bashkohen atij parlamenti, unë do t'i definoja thjesht pazargjit e radhës, flasim për integrim, flasim për demokraci, demokracia është me njerëzit, demokracia është me qytetarët dhe prandaj qytetarët protestojnë. Radh parë protestojnë për të arritur dhe për të pasur më në fund në këtë vend një sistem i cili do të garantojë votë lirë. Do garantojë që qeveria të ketë frikë nga vota, qeveria të ketë frikë nga qytetarët. Mos jetë një qeveri që vjedh për ditë, një qeveri që i shtyp për ditë, një qeveri që ja merr shpirtin njerëzve. Prandaj protestojnë ato njerëz, ishin me mira sot para parlamentit, rezistuan atje me orë të tëra, dhe vazhduan pavarësisht presionit, dhunës, edhe sot janë shoqëruar shumë protestues, ne vajtëm dhe para drejtorisë policisë, pikërisht për të interesuar për ta, sepse policia vazhdon dhe dhunon. Shoqëron qytetar, arreston qytetar që janë thjesht duke ecur në rrugë, qytetar që janë thjesht duke ndenjur diku, që nuk bëjnë asnjë akt dhune, asnjë akt vandalizmi, asgjë. Jo, ne kemi parë ditën e sotme me sendet forta, kapsolla drejt parlamentit, në atë moment janë kryer arrestimet, me sa kemi ndjekë ne të paktën live. Arrestime. Është tentuar disa herë të çajt kordoni policisë, i cili ishte vendosur në hyrjen kryesore të parlamentit. A duhet ta garantoj policia mbarvajtje normale të këtij institucioni shtetëror? Mbarvajtja nuk ka qenë asnjë moment i rrezikuar institucioni dhe as institucion. Protestuesit kanë protestuar qetë. Nuk është fare vërtet që personat që janë arrestuar aty, nuk është arrestuar askush aty. Janë arrestuar njerëzit dhe janë shoqëruar nga vetë drejtuesit e opozitës se janë arrestuar nga policia civil në protestë. Në periferi të protestës. Shumë prej tyre janë njerëzit lëvizin, çfarë ka kjo? Atëherë nëse ju thoni që kishte konfrontim me policinë, konfrontimi ishte në rresht parë. Regjia mund ndihmonte me pamje, ju lutem. Të shohim nga protesta edhe pamjet, unë kam qenë vetë aty në linjë të parë të protestës. Kemi qenë tulur me njerëzit në shesh, kemi qenë duke bashkëbiseduar me ta, patjetër që njerëzit kanë në fund në majt hundës, patjetër që njerëzit ndjehen të kërcënuar qoftë edhe nga një shtyrje e policisë, por nga ana tjetër kjo nuk i bën njerëzit të smbrapsen. Njerëzit do të jenë aty dhe ky është tmerri i qeverisë së Tiranës. Shikojmë Ish-Deputetin Kleviz Balliu në këtë moment është shtyr policë. Po shtyhet nga policia. Po shtyhet nga policia. Nuk është duke pirë kafe, edhe ai po i shtyn policët me sa duket. Ku janë ato? E dini ku janë ato njerëz? Aty që ato pamje ku bëjnë? Ato pamje aty janë në hyrje të pedonales. Po. Në hyrje të pedonales ku disa qytetar donin të kalonin aty. Pse është rrethuar pedonale? Ku? Çfarë? As njerëzit që kanë aty bizneset, as njerëzit që mund të kenë aty çdo gjë tjetër nuk kalojnë, pse? Jo, mund të kalojnë. Ku jemi këtu? Po jo, aty është shtetërrëdhim. Nuk lejohet. Kush është në rastin konkret qytetari Kleviz Balliu? Megjithënë ju Ish-Deputet. Pse nuk lejohet kaloj aty? Për çfarë? Nga sa tremben këta? Pse duhet i tremben njerëzit? Ne kalojmë pe njerëzit, ne kalojmë tok lart. Ata që i tremben njerëzit. Pam janë këto. Po, pam janë këto. Pamje janë nga selia e Partisë Demokratike. Pamje selis Partisë Demokratike nga dy kulla. Kjo është protestë paqësore mendoni? Të gjuash me burr drejt parlamentit ose drejt policisë nga selia e partisë? Me çfarë po gjuajnë ato? Nga selia e partisë. Nuk gjuhet nga është një video e publikuar, nuk e di. Ajo video që publikuar, ma gjik ku gjuhet dot nga selia e partisë, ma distancë është. Të janë pranë me vetë. Këto janë si ata njerëz fillojnë dhe filmohet çdo gjë, këtu është bërë shtetërrethim policor. Për çfarë? Hoqi njërin se ju duk pak i butë dhe vuni taqën aty që ta bëjnë namin në Tiranë. Edhe shoqëron për ditë protestues. Nuk trembin njerëzit nga shoqërimi, nuk trembin njerëzit nga furgonat e policisë dhe nga hetimi tatimor që i thulet autobusëve. Pse kujtojnë se do ndalojnë autobusët, do ndalojnë njerëzit aty do rrethojnë Edi Ramën. Edi Rama të kthej kokën aty ku e ka. Pse s'vjen Edi Rama në parlament? Pse s'vjen? Ka qenë në protestat e tjera. Ku ka qenë? As me i vend s'vjen. Dvi aty, dvi të rinë zyrë. Po ikën zhduket. As nuk ka fuqin ti rri popullit afër. Ka frikë ti rri popullit afër. Ka frikë. Pse i trembët?
Me që është aq i mbështetur nga populli, le të vijë aty. Le të vijë qytetar. Le të vijë atje ku Nazaret ta shohim. Ta shohim me Tiranën kush është ky trim i madh. Një frikacak që po dridhet. Një frikacak që po dridhet sot, nuk mund të ketë tu junë policore, nuk mund të ketë këtu polici që dhunon njerëzit. Shqiptarët do ta fitojnë këtë betejë, do të fitojnë sepse është një betejë e ndershme, është një betejë për demokraci. Zoti Hasa, ditën e sotme policia disa herë ka bërë thirrje për persona të cilët kanë qenë pajisur me maska në protest. Ka kërkuar të heqin maskat në mënyrë që policia t'i identifikojë. Pse kanë mbajtur maska dhe cilët janë këta persona? Çfarë fshihet pas maskave? Policia ishte aty, t'i gjinte personat. Ajo që mund t'ju them unë është që policia fut njerëz me maska në protest, bën skenare vet. Jeni i sigurt për këtë çështje? Jam tërësisht i sigurt për këtë. Keni raste konkrete? Po. Unë kam pas 2 operativ policie që më kanë ditë gati gjithkohës nga afër. Jo që provokojnë protestën, civil mund të ketë në protestë për të garantuar mbarvajtje. Jo, dhe provokojnë. Janë pikërisht ata që iniciojnë dhe duan bëjnë provokimet për të krijuar skenaret e policisë. Është e përhershme. Ndodhin 16 shkurt, ndodhin 16 mars dhe ndodh për herë. Pavarësisht se ne rrim vetë në linjë parë. Pse rrin deputetët? Pse rrin drejtuesi i lartë opozitës, afrohen në linjë parë, pikërisht për këtë, për shmangur konfrontimin e protestuesve me policinë. Dhe çfarë ndodh? Çfarë ndodh? Policia fut njerëz të pajisur për të bërë provokimet. Provokimet që të çojnë në deteriorimin e situatës. Pavarësisht për tjerë tona, ato duan me çdo moment që të gjejnë shkaqe që të shpërndajnë protestuesit, ti shpërndajnë me mjetet forta, ti shpërndajnë me gaz lëcjedhës, ti shpërndajnë me ujë. Çfarë po bëshin protestuesit që u shpërndan me ujë në datën 16 mars para kuvendit? Asgjë. Ke toptani, ato njerëzit që pishin kafe, çfarë po bëshin? Po pishin kafe. Pse duhet të hashin ujin ato? Është një band e tmerruar nga njerëzit, duan me çdo kusht ato i frikson fakti që njerëzit janë bashkuar. Dhe njerëzit, sa më shumë cilën keq ato, aq më tepër do jenë bashkuar dhe nuk kanë ku të shkojnë dhe do ta lëshojnë. Sepse njerëzit e kanë marrë fatet e vendit në duar dhe do ta çojnë përpara protestën e tyre sepse është protestë që buron nga drejta të ligjshme. Buron nga drejta kushtetuese. A ka pasur sot qytetarë në protest apo janë vetëm në strukturat e partive opozitare? Sot ka pasur me mira qytetarë në protest. Nuk është strukturat sado që t'jenë nuk i mbushin do të sheshet. Ti jemi realist, flasim ashtu siç është. Sado që t'jenë strukturat e partive nuk i mbushin do të sesës. Nga do vinë protestuesit në ditë të tilla, me gjithë represionin, me bllokim në rrugëve, me post-blloqet. Rreth parë sheshet i mbushin qytetarët. Dalin qytetarët e Tiranës, vinë dhe qytetarë nga rrethet dhe janë qytetarë që duan të protestojnë. Ka me mira qytetarë që duan të vinë nga rrethet dhe nuk vinë dot. E di pse nuk vinë dot? Sepse nuk e paguajnë dot transportin. Sepse janë për bukën e gojës, sepse janë në gjendje të mjerueshme dhe e kanë të pamundur që të paguajnë tarifat për të ardhur deri në Tiranë. Po me shpirt dhe me zemër janë me qindra mira të tjerë që janë në çdo cet të Shqipërisë dhe nuk vinë dot në Tiranë. Nuk vinë dot të protestojnë në Tiranë. Sa herë gjen mundësinë që të vinë dhe ata, pikërisht për këtë, sepse dhe njerëzit janë të varfër, njerëzit kanë vështirësi të mëdha ekonomike për ta paguar atë biletën. Me art, më thoni sa bën një bilet me ardh nga Gjirokastra këtu, sa bën me ardh nga Saranda, nga Korçë, edhe nga Elbasani që është afër. Njerëzit duhet të paguajnë për të qenë pjesë e protestës. Dhe patjetër që në radh parë mbushin qytetarët e Tiranës dhe kjo atë merron e Tiranën. E mbushin qytetarët e Tiranës që vinë të lirë, vinë protestë. Pavarësisht se dhunohen dhe ata, kërcënohen me njerëzit që mund të kenë punësuar diku në administrat, kërcënohen deri te shantazhohen me anë të fëmijëve, me mësuesët në gjimnaze të rinj, në universitete studentët, shantazhohen nga shteti, nga ky shtet policor, nga një shtet diktatorial, nuk ka asnjë ndryshim diktatura. Nuk ka asnjë ndryshim diktatura nga kjo që bën Edi Rama sot. Ndërkohë, çfarë ofron opozita për të gjithë qytetarët që dhunojnë nga diktatura siç thoni ju? Cila është platforma? E keni konsultuar? Opozita ka platformë të qartë. Ka platformë të qartë dhe alternativ të plot dhe të cilën ne kemi shpalosur me kohë. Ne kemi shpalosur dhe programi jonë ekonomik i cili i sjell shpesë qytetarëve, i sjell shpesë vendit, është i konsultuar me ekspertët më të mirë
të partive tona si motra dhe sjell alternativë të reale. Gjithashtu, në radhë parë ne duam të zhbëjmë sistemin, të zhbëjmë këtë sistem të kalbur, kur dhe përfaqësuesit politik nuk përfaqësojnë qytetarët. Kur njerëzit politik, dhe prandaj ne kemi iniciuar një proces i cili ka të bëjnë radhë parë me zgjedhjen e kandidatëve të çdo niveli, i cili duhet të ishte më mirë, duhet të ishte në ligje dhe në kushtetutë, në pamundësi për ta pasur në ligje në kushtetutë, ne do ta fillojmë nga vetja. Do ta fillojmë me votbesimin e të gjithë kandidatëve të gjitha niveleve, si për zgjedhjet lokale dhe të përgjithshme, nga antarësia e partisë, duke ndjetur praktikat më të mira të partive si motra, duke ndjekur partitë, ne po marrim asistencë teknike nga partitë e djatha europiane, po marrim asistencë teknike nga IRI, kemi bashkëpunuar me CDU-n dhe me konservatorët britanik për të na asistuar në këtë proces, për të çuar në një demokraci që i përket njerëzve, sepse ajo që e ka shkatruar sistemin është pikërisht kjo. Po, edhe sistemi zgjedhor dhe listat që bëhen nga kryetarët, gjithçka e shkatron sistemin, sepse ai i zgjedhuri nuk i përgjigjet më qytetarëve. Ai i zgjedhuri nuk i përgjigjet qytetarëve dhe diskutohet që ai nuk do jetë më në interesin e qytetarëve. Ai i zgjedhuri në bashki nuk i përgjigjet qytetarëve. Administratorët në njësitë administrative i përgjigjen vetëm kryetarit të bashkisë. Po e qartë. Ju në fakt jeni deputet, ishe deputet, tashmë keni lënë këtë mandatin tuaj parlamentar, por jeni rezultat i listave të mbyllura nga kryetari. Druheni se mund të ngeleni jashtë sistemit politik për shkak të listave të hapura? Demokracia është ajo që është e para. Nuk druhem fare, unë jam nga personat i cili jam totalisht i mendimit që duhet një sistem majoritar, një sistem ku njerëzit duhet të përballen me qytetarët. Unë duhet i përgjigjem radh parë zgjedhjeve të cilët më kanë zgjedhur. Ata njerëz, nëse unë nuk krijoj një marrëdhënie me ta, nuk meritoj të jem aty, mos jem aty. Nuk ka rëndësi. Njerëzit, nëse unë jam këtu dhe kam hyrë politik sepse mendoja që mund të bëja diçka të mirë. Unë mund të isha shumë mirë në profesionin tim si inxhinier elektronik, profesioni sot që është më i kërkuar i kohës, por kam menduar që një zgjidhje e tillë dhe mendoja që mund të jap një kontribut politik. Gjithkush që është në politik në radh parë duhet i përgjigjet qytetarëve. Prandaj unë jam që ne duhet largohemi nga ai sistem. Ai sistem i kushtetutës 2008 është një sistem që nuk duhet zhbër. Duhet zhbër ky sistem i cili komandon në bashki kaq të vogla dhe kjo reformë territoriale dhe kjo është totalisht nuk i përgjigjet qytetarëve, nuk i përgjigjet njerëzit në ish komuna, janë shumë larg, sepse ai njeriu që është atje në fshatra nuk i përgjigjet më qytetarëve aty, fshatarëve të zonës. Ai i përgjigjet kryetarit të bashkisë. Ai ka hall ta ketë mirë me shefin. Dhe listat e mbyllura këtë bëjnë. Po, bëjnë këtë, ta kesh mirë me shefin. Unë jam kundër kësaj, nuk është çështja të jetë mirë me shefin. Çështja është që jemi mirë me qytetarët, se ndryshe ky vend ka marrë fund. Nëse ne nuk kthehemi ke njerëzit, nëse ne nuk i japim peshën që duhet, sepse vota e vjedhur këtë krijon demokraci falso. Krijojnë demokraci të kontrolluar nga krimi, të kontrolluar nga bandat, të kontrolluar nga lekët, çdo lloj burimesh ekonomike, si të lishme, si të palishme. Atëherë çfarë bëjnë? Bëjnë që njerëzit mos jenë përfaqësuar, sepse ai që zgjidhet aty nuk pyet më për nga njerëzit. Sepse thotë unë do jem prapë aty, dhe do jem prapë aty se më zgjodhen kryetar. Duhet kthejmë një sistem që të jetë demokratik. Demokracia është ajo për cilën ne kemi luftuar dhe kjo është ajo pse ne nuk mund të jemi ka i parlament. Ka i parlament ku sot si mund të quhet legjitim ai parlament ku është bërë qesharak. Është bërë totalisht qesharak. Si mund të themi në një vend që ka një kushtetutë që thotë ku vendi ka 140 deputet, por faktikisht kemi edhe një kod zgjedhor që thonë që këta deputet këtu përfaqësojnë aty një sigël. Kush njerëz nga ato përfaqësojnë sigën, e gjithë opozita ka dhënë dorëheqje nga mandatet. E gjithë opozita me vendimet kolegjiale të gjithë institucioneve të veta, të gjithë partitë opozitare kanë dalë nga kuvendi dhe nuk janë kuvend. Gjithë ata që hyn aty, patjetër që përfaqësojnë vetëm pazaret, kështu që nuk përfaqësojnë më zgjedhësit që kanë votuar, se i kanë votuar për një sigël. Atëherë që të kthejmë, bëjmë këtë sakrificë sot, kthejmë demokracinë. Dhe zgjidhja është ne duhet krijojmë një qeveri tranzitore. Dhe pse nuk themi ne, nuk themi hajde bëjmë zgjedhje nesër, themi të krijojmë një rrugë
e cila do të na çojë në rikthimin e demokracisë në vend. Kjo është e para. Nuk është këtu kush do vi nesër. Do vi Endri Hasa dhe do vi Lulzim Basha dhe të vi mas 2 muajsh, të vi mas 3 muajsh, mas 6 muajsh. Nuk ka rëndësi se sa kohë zgjat kjo qeveri tranzitore. E rëndësishme është që ne të hyjmë një misioni që është historik, të ndryshojmë një sistem i cili ka dëshmuar që është totalisht i kalbur. Ndërkohë, ju flisni për demokracinë, por ndërkohë vetë kandidatët që kanë pranuar të marrin mandatet, edhe nga listat e demokratëve, po ashtu nga LSI-ja dhe partitë të tjera, nuk mendoni se është një veprim demokratik i tyre për të thënë se pavarësisht se janë pjesë e një partie që merr një vendim politik, ata mund të veprojnë të lirë? Nuk është shprehje e demokracisë edhe brenda partive opozitare? Nuk mendoj që atëherë nuk duhet ngatërrojmë fare demokracinë me disiplinën. Çdo parti ka rregullat e veta, siç i pranuan rregullat kur u bën pjesë e këtyre listave, surpranon, i futi listat partia. Qofse ato individ do e kishin marrë vetë mandatin në terren. Personalisht, majoritar, ashtu si sa mund. Me listat hapura, me çfarë do sistemi, po ta kishin vënë emrin e vet. Po jo më del mu kandidati i 48 dhe thot unë jam dhe unë do sjell demokracinë, u konsultova unë dhe të janë tursh. Këto janë pazargji dhe janë totalisht zgjedhje personale. Ajo që është rëndësishme është ato nuk përfaqësojnë, asnjë aty nuk përfaqëson popullin demokrat. Populli demokrat është shprehur, populli shqiptar është shprehur në shesh, institucionet e Partisë Demokratike janë shprehur me votë, kanë marrë vendime kolegjiale dhe të gjithë grupi parlamentar i është përgjigjur veprime kolegjiale. Ata që rrinë për interesat personale me zgjedhje individuale, është e thjesht, ata përfaqësojnë vetëm veten e tyre, që nga ai moment nuk përfaqësojnë siglën që i ka propozuar, nuk përfaqësojnë një popull të tërë demokrat që është shesheve, nuk përfaqësojnë gjithashtu dhe për partitë e tjera, e njëjta gjë. Qofse partitë janë aty dhe protestojnë, qofse mbështetësit e tyre janë aty dhe protestojnë, ato janë zgjedhje thjesht individuale, thjesht dhe bëjnë pastaj retorik që duan të justifikojnë me çdo monë veprimin. Dhe këtu është dhe gabimi i shumicës medjave, të cilat i gjejnë këta prisit e ri që na dolën dhe mundohen t'i pompojnë, t'i frynë sipas makinerisë që ka ngrit mediatike, që ka ngrit qeveria dhe bëjnë këto. Sot kemi një parlament monis, përderisa ka pas vendime politike. Po, përderisa ka pas vendime politike të opozitës për të dalë nga parlamenti, sot ato përfaqësojnë qeverinë. Ata kanë zgjedhur në një situatë kur opozita ka thënë ne jemi jashtë parlamentit, ato kanë vendosur me vullnetin e tyre të lirë, patjetër, shumë dhe në kundërshtim me atë që vetë kanë deklaruar, kanë vendosur që t'i bashkohen qeverisë. Shumë mirë, burëm, le të vazhdojnë punën e tyre, gjithsecili i përgjigjet, prandaj dua ta theksoj, i përgjigjet zgjedhësve të tij. Gjithsecili i përgjigjet qytetarëve. I sfidoj të dalin kokë lart ka ata njerëz atje që i kanë votuar. I sfidoj të dalin kokë lart në rrugë dhe të shohin drejt dhe të ashu. Mos fshihen mas televizorëve. Të dalin atje në popull, në njerëz. T'ikin të konventojnë me njerëzit. Se kështu thonë, ne jemi me njerëzit, jemi për njerëzit. Atje ku është popull. Atje të vinë. I sfidoj të gjithë. Vjen të ketë në fakt rrjedhje të tjera, nëse mund t'i quajmë kështu. Ka kandidatë të tjerë që do të marrin mandatin fillimisht kur u mor vendimi politik për t'i djegur mandatet parlamentare. E kishit menduar që do të kishte kaq kandidatë të cilët do të uleshin karriget bosh të opozitës kuvend? Jo, nëse disa kandidatë, 1, 2 më shumë, nuk ka rëndësi fare se sa, zgjedhin që të bëhen pjesë e pushtetit, zgjedhin të dalin kundër një akti sublim që fundja fare nuk është zgjedhje individuale e Endri Hasës që të le mandatin. E lash mandatin sepse arriti vendin në një moment i cili situata nuk mban më. Atëherë, ata janë kundër këtij momenti. Ata janë kundër, nditen totalisht për mendimin tim nga interesa vetjake të vogla personale, kështu që në radh parë nuk përfaqësojnë atë për cilën normalisht deputeti është. Deputeti, për definim, dhe sipas kushtetutit, është përfaqësues i popullit. Çim popull përfaqëson? Çim popull përfaqësojnë ata? Kush është ai populli? Tikin konsultohen një herë me ata zgjedhësit e tyre. Kush janë zgjedhësit? Kush janë ata zgjedhës që ashtu?
Po dalin individ që nuk e njohin kur zgjedhësit, nuk e kanë takuar asnjë zgjedhës në jetë tyre, disa prej tyre, dhe thonë, dhe bëjnë këtu dhe thonë, neve jemi këtu e do shpëtojmë demokracinë vend. Atyre ti vi turp sepse ato thjesht janë bërë pjesë e një pushteti kriminal, e kanë quajtur veten deputet, por nga ana tjetër ato janë bashkë kriminal me qeverisjen kriminale, kanë hyrë një parlament që është totalisht i kapur nga krimi, një parlament i cili ka ardhur me votat brenda, janë dosje në prokurori, dosja 339 është aty, dosja 184 është aty, janë dosje, janë akte zyrtare që faktojnë blerjen e zgjedhjeve. Faktojnë blerjen e zgjedhjeve, po ne kaluam nga blerja e votës për çdo zgjedhës, kaluam ke blerja e votës për deputet. Këta janë njerëz të blerë, kanë shitur shpirtin djallit. Këta janë të gjithë njerëz që ja kanë shitur shpirtin djallit. Kur do ta shkojnë protestën e radhës të opozitës? Opozita është çdo ditë në protestë. Është çdo ditë dhe vazhdon çdo ditë do jetë në protestë në gjithë vendin. Jo të gjithë protestat ndodhin në Tiranë, patjetër që parlamenti i legjitim, qeveria i legjitime dhe gjitha njerëz nuk do gjejnë paqe, sepse njerëzit e lirë do protestojnë, njerëzit e lirë do kërkojnë drejtat e tyre derisa të arrihet ajo që kërkojnë gjithë. Të arrihet një demokraci e mirë për vendin. Dhe pa pasur një qeveri tranzitore, një qeveri që të çojë të bëjë detyrat e shtëpisë dhe të çojë vendin në një palë zgjedhje të cilat më në fund në këtë vend të jenë të lira dhe demokratike, ne nuk do të ndalemi dhe qytetarët nuk do të ndalen. Dua të ndalem në këtë çast tek një deklaratë fundit nga kryebashkiaku Erion Velia, i cili ka komentuar protestën e UNAZ-s dhe thotë nuk ka kthim pas të vendosur kundër çdo rrugaçi. E ka fjalën për përfaqësues të opozitës që janë të angazhuar në këtë protestë? Unë nuk e di se çfarë përfaqësuesish ka ndërmend Erion Velia. Erion Velia të përgjigjet për aferat korruptive ke UNAZ-a. Erion Velia të përgjigjet pse ka spostuar shtratin e Lanës dhe ka që të ndërtojë Edmond Bego aty. Erion Velia të përgjigjet pse kjo UNAZ-a po bëhet shkatërimi i pronës të qindra qytetarëve dhe familjarëve, cilët po protestojnë aty për shtëpitë e tyre. Ata njerëz nuk janë shtëpitë e tyre, thotë Velia. Ata që nuk kanë letrat, Erion Velia ti që ti gjej atje nga ka ardhur. Ata që nuk kanë letrat nuk do të marrin paratë e shqiptarëve, thotë kryebashkiaku. Paratë e shqiptarëve i vjedh për ditë Edi Rama, i vjedh për ditë Erion Velia. Ata njerëz që janë aty me vite e vite, ata njerëz kanë shtëpitë e tyre aty, ata njerëz jetojnë aty dhe ato kanë drejtën legjitime ta mbrojnë pronën e tyre. Dhe patjetër që ata të vazhdojnë, vandalët janë këta, është ai që po e betonizon Tiranën në çdo cep. Në çdo cep të Tiranës mbillen çdo ditë çibukët e Erion Velis. Kështu që Erion Velia t'i ve gishtin kokës, mos viti t'i hedhi dëngra qytetarëve, mos thot kërkoj mandat. Erion Velia i tha qytetarëve, i mashtroi dhe i tha unë nuk do të ndërtoj, dhe Erion Velia ndërton çdo ditë del një qiban i ri në Tiranë. Tirana po bëhet vetëm beton i cili po blihet me paratë e krimit, sepse është fakt i faktuar nga gjithë institucionet, është fakt që nuk ka kredi bankare për ndërtim dhe është fakt që këtu po ndërtohet pafund. Pafund dhe nuk ka lek, ky vend nuk ka lek, qytetarët nuk kanë lek, kush po ndërton? Po ndërtohen dhe po investohen gjithë paratë e drogës, paratë e krimit, paratë e korrupsionit. Ato po investohen tash në Tiranë me këto çmime marramëse që nuk më thoni kush mund t'i paguaj këto çmime për shtëpiat që po ndërtohen në Tiranë. Këto çmime katastrofike që bëhen kulla në Tiranë. Kush i paguan nga qytetarët e këtij vendi? Kush i paguan nga njerëzit e lirë këtij vendi që punojnë me punë të ndershme? Askush. Askush, po këto ndërtohen dhe vazhdojnë të ndërtohen dhe po si bleu askush sepse lekët janë tepër. Janë aty dhe janë të mbyllura në përdhoma dhe duan të investojnë dhe janë paratë e krimit. Paratë e Hashashit që e bllokoi këtë vend, e kanabizoi gjithë vendin dhe ato para sot duan të investojnë. Ato para duan të investojnë dhe për këtë po jep Erion Velia mundsinë Erion Begos atje, po lëviz lanën. Ai që lëvizi lanën, mori sposton lumin për interesa private dhe individuale të një individi. UNAZ-a është totalist aferë korruptive. Çfarë ndodhi me DH Albanian? Ku janë hetimet? Ku është kjo prokurori? Po këtu është kap çdo gjë. Këtu nuk ka prokurori, sepse ka kap Edi Rama. Këtu nuk ka gjykatë kushtetuese ku drejtohen qytetarët.
Dhe ne mund të flasim për parlament. Nuk ka gjykatë kushtetuese. Ku është gjykata kushtetuese? Ku është e pengon gjykata kushtetuese? E pengon vetëm një njeri. Një njeri në këtë vend është interesuar mos ketë gjykata. Dhe ky është Edi Rama. Një njeri është i vetmi që është interesuar këtu që mos ketë gjykatë të asnjë niveli. Edhe i trembet, sepse ai thot drejtësia, po drejtësia do t'i haj kokën atit. Po në radh parë që t'i haj kokën drejtësia atit, do t'i hajnë kokën shqiptarët. Do t'i hajnë kokën shqiptarët sepse kjo situatë nuk mban më. Hasa, faleminderit për bisedën. Faleminderit dhe ju për ftesën. Ne shkojmë tani në publicitet.